mbrojtja e shoqërisë. Kur një grua shfaq veten e saj, ajo natyrisht e bën atë motive vetjake, duke shfaqur trupin e saj për të fituar vëmendje. Një grua muslimane nuk ka nevojë për çlirimin që po i ofrohet, sepse ajo ka qenë e çliruar tashmë me kohë. Çlirimi i saj është në nënshtrimin e saj ndaj Zotit dhe Krijuesit. Bulimi e çliroi atë nga përqendrimi mbi dëshirat e ulta dhe inferiore të kësaj bote dhe e ngre atë në fushën shpirtërore dhe afron me Allahun, subhane wa ta'ala. Çlirimi që ata premtojnë është vetëm një mashtrim që ata e kanë mbështjell me robën e mirësisë, sepse nuk ka çlirim në mos bindje ndaj Allahut. Në Islam, të drejtat e prindërve janë të shenjta dhe të nderuara. Allahu i urdhëron besimtarët për t'u bindur dhe respektuar prindrit e tyre, dhe kjo përmendur me njëherë pas urdhrit për nënshtrimin dhe mbindjen ndaj Allahut, një gjë që e tregon rëndësinë e çështjes. Në ditët tona, vërejmë se orientimet antifetare dhe anti-islame janë duke u përpjekur të arënojnë këtë aspekt themelor të fesë dhe të kulturës, por kjo nuk mund të lejohet. Nga një perspektivë islame, prindrit mund t'i detyrojnë vajzat e tyre për të veshur mbulesën islame, përderisa ky është një obligim fetar. Ata janë duke kërkuar nga ajo atë çfarë është më mirë për të, familjen e saj dhe shoqërinë e saj. Kjo është një e vërtet, jo ndryshe nga kufizimi i saj ndaj frekuentimit të shoqeve të këqija. Është e rëndësishme për të shënuar se vajzat nuk janë të detyruara të veshin hijabin përpara pjekurisë së tyre, por ato duhet të tregohen rreth themeleve të hijabit që në moshë të vogël. Nëse atyre do t'ju sqarohet mirë kjo çështje me bukurinë dhe kuptimin e mbulimit, ato do të vërejnë mbulesën kur t'i vijë koha. Një grua e devotshme e mbulon veten e saj për dobinë e saj dhe shoqërisë. Imagjinoni, do të jetoni në një shoqëri në të cilën të gjitha grat janë të mbuluara. Tani imagjinoni një pamje krejt ndryshme. Imagjinoni një shoqëri në të cilën të gjitha grat janë të ekspozuara, duke u veshur shumë pak. Çfarë ndryshon tek ato dy shoqëri? Në cilën shoqëri do të ketë më pak ngacmime dhe të këqija? Ajo mendje që është e zënë me pushtimin e zemrave të tjerëve dhe tërheqjen e vëmendjes së burrave, asnjëherë nuk e duron mendimin dhe përsiatjet shkencore dhe nuk mund të paraqes një gjë të re. Ai është në kërkim të asaj që nuk pëlqehet në gjendjen ekzistuese, ashtu siç është, dhe nuk është pas asaj që do të ndryshojë atë me anë të kreativitetit dhe iniciativës të paraqes një rinovim, ide dhe zbulim të ri. Nga ana tjetër, me ndjenjen e pavlerës në ekzistencën e këtyre personave, ato që bëjnë përpjekje që të kompensojnë këtë mangësi, dhe me qënë se rruga më e lehtë për të arritur në këtë, është me anë të demonstrimit të trupit të tyre, me qëllim që në një farë forme të kompensojnë ndjenjen e pavlefshmërisë së vetë të dalë nga dora, duke pasur parasysh që femra e mbuluar asnjëherë nuk ndjen nevoja të tilla. Si pas saj, rruga më e mirë e kompensimit të ndjenjave vlerësuese është ajo që veten ta mbaj larg burrave të huaj, si dhe mos ta ul dinjitetin e statutin e vet shoqëror. E ndoshta, mu për këtë, është që Will Durant ka thënë: femrat e kanë kuptuar që shoqërimi me shumë burra është shkak i zhvlerësimit dhe nënçmimit të tyre. Prandaj persona të tillë, jo vetëm që kanë hequr dorë nga vlera, por dhe për kompensimin e saj, kanë marrë rrugën e gabuar. Rruga për të arritur në vlerësimin e qëndrueshëm është shkuarja pas fitimit të virtyteve të vlefshme dhe të qëndrueshme. Femra, me qëndrimin e saj larg burrave të huaj, deri në atë mas, e lartëson nivelin e vlerës së vet, sa që mashkulli kthehet i nevojshëm nga ajo. Padyshim, nëse femra do të kuptojnë çështjen në mënyrë të drejtë, do të kishin më shumë prirje për zbatimin e këtij urdhri hyjnor, e mbulimin e trupit të tyre. Dhe do të vënë re që përfitimi i vlerës e dinjitetit nuk konsiston në gatishmërinë për të plotësuar nevojat e meshkujve. Raseli pohon, është për të ardhur keq që nga pikpamja e artit është fare e lehtë arritja tek femrat. Will Durant gjithashtu ka thënë: atë që e kërkojmë dhe nuk e gjejmë,
vlera e saj shtohet. William James shumë qartë rekomandon, respekti dhe krenaria është në atë që mos të shkoj pas burrave dhe të mbaj veten larg tyre. Pra, mbulimi është mbrojtës i vlerës që femra ju e pozitë të lartë dhe i përkufizon meshkujt. Dhe nëse femra u rekomandohet që të dalin të mbuluarën në shoqëri, e vërteta është diçka tjetër. Ma anë të kësaj, burrave u thuhet, është ndaluar kudo shfrytëzimi seksual, për arsye se nuk mund të frenojnë syrin, që është dhe kanali më i rëndësishëm i nxitjes së instiktit seksual të tyre.